NATO gjithashtu në probleme, industria e armëve duhet të rrisë prodhimin, pasi për shkak të luftës në Ukrainë, municioneve po vjen fundi, tha të martën kreu i Komitetit Ushtarak të NATO-s, Bauer. NATO ka ushtruar trysni për nxitje të prodhimit në fushën e mbrojtjes për të përmbushur kërkesat në rritje për armë dhe pajisjet ushtarake që nga nisja e sulmit rus ndaj Ukrainës në shkurt të vitit 2022. Kjo sepse vendet aleate jo vetëm që po nxitojnë të furnizojnë Kievin, por gjithashtu po kërkojnë të mbushin depot e tyre. Duke folur në ditën e parë të forumit të sigurisë në Varshavë, Admiral Bauer tha se megjithse buxhetet për mbrojtjen janë rritur vite përpara luftës, industria nuk kishte rritur kapacitetet e prodhimit. Tekstualisht ai u shpreh: "Kjo ka çuar në çmime më të larta që përpara luftës dhe kjo në fakt është përkeqësuar nga fakti që ne i japim Ukrainës sisteme të mbrojtjes e municione, çka është një gjë shumë e mirë, por duke mos i patur depot plot." Admirali shtoi se është e nevojshme që industria ushtarake të rrisë prodhimin me një ritëm shumë më të lartë se vendet e NATO-s kanë nevojë për vëllime edhe më të mëdha. Muajin e kaluar ai paralajmëroi se një rritje drastike e çmimit të municioneve do të vinte dhe nënkuptonte se shpenzimet më të larta për vendet aleate nuk janë përkthyer automatikisht në siguri më të madhe. Ai bëri thirrje për më shumë investime private në kompanitë e mbrojtjes.